I jep jetë të re qelqit të hedhur. Ekaterina po reciklon beturinat të qelqta. Nga ato, ajo bën objekte dekoruese, të cilat më pas i shet. Mjeshtria vjen nga zemra, thot Ekaterina. Ajo po ashtu krijon objekte nga ceramika. Një zanat ndryshe nga poçaria, me të cilin krijohet vazo dhe enë më të mëdha. Këto enë më pas piqen dhe zbukurohen me ngjyra. Ekaterinës nuk i duhet shumë mjete për të i bërë këto copa arti, por thot se është e rëndësishme të ketë atelje me furrë në të cilën piqen objektet. Kjo është një teknikë e cila merret me përpunimin e sendeve nga argjili. Nuk është sikur se zanati i poçarisë, por me këtë teknikë mund të bëhen enë të mëdha. Tashmë 20 vjet po merrem me përpunimin e ceramikave. Sendet e qelqit bëj tashmë 10 vite. Ky është qelq i recikluar. Unë këtë zanat e konsideroj si punë dhe kur e bën me gjithë zemër e arrin atë. Kjo është figura e Shën Gjergjit, e përgatitur me dru të gdhendur. Mjeshtri Dimitar nga Sofia i u desh 8 muaj për ta përpunuar këtë ikonë. Punën e drudhenjes e bën për 40 vite. Ai nuk dorëzohet edhe pse makineria ka përparuar. Ky zanat i mjafton për të jetuar, shprehet mjeshtri. Aktualisht nuk vlerësohet as, sepse njerëzit interesohen për gjërat më luksoze. Unë jetoj nga kjo punë, unë përpunoj edhe ikona prej druri. Deri më tani kam bërë 4 ikona në Bullgari, njerëzve u pëlqejnë. Për momentin në industri ka shumë makineri që prodhojnë dhe puna aty shkon më shpejt. Unë përgatis një ikon për 8 muaj. Punët e tyre në parkin e qytetit po e promovojnë edhe shumë zanatxhi nga Bullgaria. One Love Tour është turneu më i madh i festivalit të muzikës bullgaro-maqedone. Ky festival po mbahet për herë të dytë. Këtu bëhet prezantimi i plotë i kulturës, artit, muzikës dhe traditave të gatimit midis Maqedonisë dhe Bullgarisë. Me 13 qershor, artistët do të marrin pjesë në Sofje, duke vazhduar edhe në vende tjera. Në festival performojnë Zlatno Slaveqe, Ljubonja, Ansambli Bullgar, Desi Dobreva, Saško Kocev, Foltin, Grafa, Next Time dhe Slatkaristika.